U kthyem në Oktapop. Dje ishte 8 dhjetori dhe në fakt për ishte të vërtetës Partia Demokratike e mori vëmendjen maksimale për dy organizime. Një fjalimi që personalisht bajti Basha qytetësudetin që mua personalisht më pëlqeu shumë dhe më duk do fjalimet më të mira që kanë bajtur, por pati dhe një protest. Pati një protest e cila ishte organizuar në blok nga Forumi Rinor i Partisë Demokratike, protest në disa ministri, ka ardhur sot i gjithë grupi i zjarit, po themi ta shpjegoj më shumë, të shpjegoj 8 dhjetorin, se si është sot rinia demokratet, të shpjegoj se çfarë plani ka fërë PD-ja, sepse është tashmë një institucion i rëndësishëm brenda të gjatës, dhe duket se Zoti Basha si lider po i jep goxha hapësira, bën një antar një vot, për do të thënë pra, në një farë mënyrë po ndërtohet fuqishë Forumi Rinor i Partisë Demokratike, dhe sot un kam jo një, po për herë të parë kam 6 të ftuar, sepse do t'i prezantoj me radhë, si fillim, nën kryetari i parë i Forumit Rinor i Partisë Demokratike, Zoti Lisandër Hoxha. Hajde, Lisandër. Si e? Urdhro. Ok, Lisandri. Mulet Lisandri, vazhdojmë. Klodian Lata. Hajde, Klodian. Këtu t'lutem. Ka një arsye, nuk është se ju lart qëllimisht, por sepse, në fakt, jeni, po, 50-50 jeni në përpunën e seksit, da? Janë më shumë. Sot jemi më shumë. Se? Sot jemi më shumë, se jemi 4 djem dhe 2 vajzën. Dakor, po, si në kretar... Janë 3 femra dhe 2 meshkës. 3, do përdo janë më shumë si në kretar, po sot jemi, po, mima, tani, po, këtu jemi, po, gjithmonë do dalë meshkë më shumë, si do që djetë. Mirë, kalojmë të dy në kretaret, e tjera, Benardeta Syku, për shëndetje, hajde! Dhe sharmi dhe eleganca maksimum, për shëndetje, është një kënaqësi. Ulu ku do duash. Ok, Benardeta si e? Mirë, si e një. Mirë, elegancë fantastike. Faleminderit. Në fakt, gjithmonë zonja dhe zonjushat e PD-s janë gjithmonë elegante. E, pëse, asë është keqë, po... Bërë me Josefinën, pëse? Po me Josefinën, po me Gridën, po me Majlindën, keni, sa doni. Mirë, në regu, kalojmë tek në kryetarja tjetër, zonja dhe zotrin, Besa Petriti! Po, sigurisht. Për shëndetje, Besa, ma e mdorën se mos... Si e, se kemi pak të vështirë. Oke, kalojmë tek sekretari përgjithëm, Grigerës Musolarje! Ajde, Grigerës tje! Gërgjerë që e shëritu në pëtë, hajde. Dhe këtu, lëre në mes kretarë. Këte, ashte, zonja dhe zotrin, si të thuet, të mbërsira në fund, në fakt, vjen kretari në fund, vjen Belind Këllici, kretari Forumit Rinor Partisë Demokratike. Hajde, kretarë. Urime njërë për postit. Faleminderit. Se së të kam pasur, vetëm ty së të kam pasur në emision. Faleminderit. Si jeni? Super. Tani po e nis me ty, ishte një organizim që për ishtë të vërtetës impact në media pati dhe duat të di pasaj se cili do flasi për pjesën e vetë dhe si u organizua gjitha dhe si erdhë dhe derit e ka jo, ajo ndarja në disa ministri. Organizimi ka qënë i bërë një ko rekord, me thënë drejten, ne kemi qënë grupi jonë edhe një grup tjetër i kresis, le temi, i Forumit Rinor. Jemi ullur, kemi diskutuar për datën 8 djetor, për simbolikat që ne donim të godisnim atë dit, me mesaje që ne donim për cilnim, dhe ka qenë një organizim i rrufeshëm. Brënda 10 ditve të gjithemi shpërndarë në gjithë Shqiprinë për të kontaktuar me struktura tona nga jugun veri, të Forumit Rinor. Kemi patur një pjesëmarje jashtë maset knaqme, ka qenë edhe për te përqmërive tona, po nuk kanë qenë vetëm të rinjë antarë të Forumit Rinor, Partisë Demokratike, po kanë qenë dhe të rinjë që janë njërë për mes postimeve në Facebook, njoftimeve në Facebook, për protesta tona dhe cilët vendosën të ishin pjesë e organizimeve tona atë ditë. Interesante ka qenë dhe pjesë e organizimit. 4 nën kryetarë që i kemi sot tu kanë patur se cili detyrë të koordinonin një nga protestat. Kjo ishte pjesa interesante. Tani të pyesim nën kryetarët, ti Lisandër, kushtu nga rkuar? Ministri është nëtsis. Mirë, ti paske pasu kalbet e të por. Vërtet, ana simbolike po. Si erdi, do më thënë, gjithë organizimi, si undjeve ishte në një farë mënyre... Detyra e parë pas marrjes së detyrës. Sigurisht, ishte detyra e parë e rëndësishme, sepse ne vazhdimisht lëvizim në publik. Normale, po them që edhe publike dhe ju si nënkryetar edhe ajo ideja e grupit... Ishte përgjegjësi, grupi funksionoi mirë,
ishin nga antarët e thjeshtë e ndjenin si përgjegjësi që të organizonin diçka të tillë, deri tek strukturat e larta të forumit rinor. Në fakt, Ministria e Shëndetësisë kishte një veçanti. Në gjithë të 25 vite pluralizëm politik dhe demokraci në Shqipëri, nuk kishte protestuar dikush te Ministria e Shëndetësisë. Që një gjetje. Vendi ishte jo shumë i përshtatshëm sepse edhe bulevardi nuk është se të lejon shumë hapësirë dhe ne kishim frikë merrnim më shumë njerëz sepse mund bllokohesh rruga diçka që ne nuk e donim pra. Ajo çka donim për cilën ishte shumë të qetë. Të qetë ishim, por kishim simbolikën e fortë të vërtetë. Atë çka shqiptarët presin shikojnë me sy. Kush e zgjodhi atë idenë? Grupi. E arkivorit. Grupi. Grupi forumit rinor dëm të kryesisë kam dhënë propozim. Si shumë e rëndë. Në fakt më e rëndë është ajo që bën Ilir Beqa. Unë kam pasur këtu Ilir Beqa dhe e kam pyetur, por e vjetti? Po ka thënë jo. Për çfarë pretet kot? Në një vend ka të varfër sa është Shqipëria. Nëse vjen, nëse vjen, ë? Turi 340 milionë euro, të harxhosh në 3 vite. Jo, kam parë në sy dhe i kam thënë vjen dhe i kam thënë do të shofi Zoti po, nëse ashtu dhe më tha jo, nuk kam vjedhur. Po mirë mo Turi, hajduti që të merr diçka si kot. Urdhrot po ta kthej mbrapsht. Jo, po të them çfarë ka ndodhur mua me Ilir Beqa. Patët në një reagim. Nuk kam parë reagim përveç arkivolit që sot e kishin hedhur te Ministria e Jashtme përballë. Edhe e kishin lënë aty, si duket. Ja kishte çukolë. Sot janë gjetur ditën pushatit. Këtë e pash sot nuk e kuptova pse ndodh kjo midis ministrave, po disa është problemi i tyre. Problemi i tyre. Bernardeta po ti? Unë isha para Ministrisë së Arsimit, ne e dim shumë mirë kazën tashmë të shumë përfolur të ligjit reformën mbi arsimin. Ishte një eksperiencë shumë interesante, siç e the edhe ti parë, ishte eksperjenca ime e parë ose më saktë puna e parë në grup, ishte një form testi për gjithë forumin edhe besoj që kaloi me shumë sukses. Në protestës përsa i përket arsimit, ju përgjigjen shumë maturant, shumë student dhe faktikisht Nelson Mandela ka thënë që nëse do të dëmtosh një brez, një shtet, atëherë mos investo tek rinia. Arsimi është ndër pikat kyçe për nëse në vërtet ne duam të investojmë. Përsa i përket protestës së djeshme, vlen për të përmendet fakti që kishte një numër të konsiderueshëm të rinj, të cilët ndanë me ne aty eksperiencat e tyre, përsa i përket pjesës së maturantëve, të cilët i është djegur mundësia për si të studiuar. Si për të pa, për të mos ta pasur politik, domethënë për të pasur sa më shumë përfshirje. Atëherë. Sepse ajo është realisht një gjë sensitive që unë kam pasur shumë maturantë dhe nuk u intereson fare. Domethënë a arritët do të ngrini dhe nervin e këtyre absolutisht për mos të friksuar ata që ja po bashkohemi me PD-në, mos ta merret politikës se është ky kompleksimi. Atëherë. Për mua është kopë shqiptar. Protesta djeshme u zhvilluan një ditë që ka një simbolik shumë të veçantë, që është 8 dhjetori. 8 dhjetori është i rinisë, është për te ngjyrimeve politike dhe këtë gjë dhe ne si forum u munduam të përcjellim. Është shumë interesant fakti që në protestë morën pjesë edhe shumë të rinj, të cilët për te ngjyrimeve politike u përgjigjen thirrjes tonë, ndoshta me anë të miqve të përbashkët, ndoshta me anë të lançimeve në Facebook dhe patjetër edhe strukturat të cilat janë pjesë. Ne aty nuk ishim për Partinë Demokratike, nuk ishim për Forumin Rinor të Partisë Demokratike. Ishim në mbështetje të gjitha atyre të rinjve që vërtet ju është cënuar dhe ju është mbuar e drejta për të arsimuar. Ne pretendojmë një arsim i bazuar në preferencë dhe në merit dhe jo në ngjyrime politike. E qartë. Mirë, Besa po ti? Unë mendoj që kisha institucionin më interesant nga gjithë të tjerë. Bashkin? Pa. E gjeta? E gjeta, sigurisht. Ai është më interesant. Më interesant se kur po e thosh edhe mua më thonë më kisha një ndjesi pozitive. Interesant se bashkia po punon mirë. Po. Kjo është, ti e di shumë mirë po punon mirë apo ja. Jo. E di më mirë se mua, po sigurisht po. Atëre, në momentin kur kryetari i partisë zoti Gjergj Bashë. Ju e kemi ironik të se ta bëjnë lart pjesën në kryetaren Lavdron Velin. Ta se. Jo, e sqaron, e sqaron Besa tani vetë atë. E sqaron, e sqaron. Kur kryetari na bëri me dije në një mbledhje rutinë të kryesisë që ne bëjmë që protesta e 8 dhjetorit këtë vitin ndryshe më parë do organizohet nga vetë forumi rinor, ne atje morëm një super përgjegjësi. A ishte ide e bashkës si të ta bënit? Sigurisht. Po, pra kryetari na ngarkoi me këtë përgjegjësi. Dhe që nga ai moment deri dje që të mos themi dhe sot sepse akoma kemi ato emocione të organizimit, ne nuk kemi reshturi së punuari, jemi shpërndarë të gjithë siç e tha dhe Belindi në gjithë Shqipërinë. Në mënyrë që të dilte ajo që doli dje. Tani ti këtu te ra bashkia dhe the më duk më interesante. Po, tani të rikthehemi te bashkia. Mua më ra bashkia. Interesante fakti sepse vetë kryetari i bashkisë të Tiranës është fenomen më vete nga gjithë ministrat e tjerë, për vetë karakterin që ai ka. Për faktin se kauza e bashkisë deri diku, do me thënë, është
shumë e gjerë për rinin, sepse ne u fokusuam që të kapnim pikat kyçe se ku rinia është problematike, pra ku... U ka marrëdhënie me bashkë. Po. Në këtë moment, unë mendova që mos të mereshi me fyerje, me sharje, kundrejt kryetarit të bashkisë personale, pra sepse menduam të gjithë bashkë që protesta jonë të drejtohej dhe të ishte totalisht paqësore, dhe jo vetëm paqësore, por të ishte edhe goxha edukative. Në këtë këndvështrim, unë po përpisha të gjeja detaje se si unë, pa e sharë kryetarin e bashkisë, duhet të protestoja për ballë ti. Dhe? Dhe çfarë bëra? Detajet të cilat... Tregoj se të kanë ndosha njëre si... Po, pa tjetër, po, pa tjetër. Gjëja e parë që ne menduam në grup, se se... Më pa që tek Ministria Shëndetësisë ishte arkivori, që ai në fakt mori gjithë vëmendjen, shumicën e vëmendjes. Ju çfarë zgjodhët? Kishim disa element. Mi thuaj më fal, që ti themi se ja Roma. Po, pa tjetër. Ishin dy banka, shkollet, njëra ishte universitet privat, tjetra publik. Universiteti publik ishte i mbushur me libra, ndërsa privati që është ndëshmi e klientelizmit ishte vetëm me studentë. Ky cili disa student. Ndërsa një element tjetër interesant mendoj unë ishin disa të rinj, të cilët në shenjë proteste, hoqën këpucët, për t'i thonë zonjës ministre që vendosën në vendin tonë, vishë këpucëtone për para së në dërmerësh dhe forma në korrizin tonë. Kjo meriton një duar tërkite. Nuk ka rëndësi që politika apo jo, po kjo ideja vishë këpucëtone, salci nuk ishte. Jo, nuk ishte. Tani, kalëm të këtë. Tani, elementi parë që në vendosëm unanimisht, ishte të blini maskat, maskat e një palatroje, ku të rjeshtonin... Mi që s'daj kishe personale. Jo, tjetër që s'është personale, nuk kam personalisht me kryetarin e bashkisë. Vesa më nga puna koma që është shkarkuar me firmën e kryetarit bashkisë nga puna, se ka që më punojnë... Hajtë se, e di Elio, kam që në kolegi me Elio. Paska ka kësinat e Elio s'punon me bashkisë. Nuk punon? E shkarkuar. A, shkarkuar dhe Elio? Shumë mirë, Elio ishte shumë pozitiv. Vesa ka vuajtur të kuriz pjesën e promovimit të rinjve nga kryetarit bashkisë dhe shkarkimin. Nga bashkia të ka shkarkuar velje? Pa. Ok, pse? Me qa motivimin? Te e djath. A gjetacion e propagandë, kuptot. Tani, sigurisht që jam e djath. Pa tjetër, nuk mund të punonte në gjirin e ti të maskuar një i djath që përpiqesh e dinte të punonte, pavarësisht se kush ishte në atë institucion në krye, por punonte për një shërbim publik si që shërbimin bashki. Gjithsesi, të kalojmë tek detajet e mia. Tek furët ato maskat e po, maskat i shtuan disa çunat e goca ku në dorë mbanin një pankartë vogël që shkruante un jam Eri Veli. Tjetra ishte, detaj dytë që ne gjetëm, ishte një bilet urbani, ka shumë i përfolur nga kryetari joni bashkisë për përmirësimin e transportit publik, pra për të justifikuar rritjen e çmimit të biletit. Ai se ka provuar asnjëherë të bëjë transport publik normal, pra të ngrihet në orën 7 të mëngjesit dhe në 7 të gjysmë si çdo student që ikën në shkollë apo çdo i ri që ikën në punë të presë stacionin e autobusit, të shikoj kalvarin e vuajtjeve që heq një i ri që në pikë të mëngjesit. Dhe treta detaj i tretë që ishte pak më sensitiv, por si kauz shumë madhore, ka qenë prekja e Arditit, vdekjes së tij, për të cilën unë me Belindin paraprakisht pasi ja propozova Belindit, para se ne ta përdornim si kauz, shkuam te familja Arditit për të kërkuar leje. Dhe atje fakti që më ka prekur më shumë, na ka prekur të dyve realisht, ka qenë fakti që kryetari i Bashkisë së Tiranës, pavarësisht se ka thënë unë i kam takuar, as kishte tentuar t'u hapte derën e bashkisë. 4 muaj që ndoli kjo. Përgjigje. Dhe kjo ishte shumë e dhimbshme. Në këtë moment vllai i Arditit kërkoi që të merrte fjalën dhe të ishte pjesë e protestës sonë, jo si një iri i forumit rinor të Partisë Demokratike, por si një person i cili nuk kishte asnjë mundësi për të komunikuar me kryetarin e bashkisë dhe si rrugë të vetme gjeti të merrte megafonin dhe t'i bërtiste t'i thoshte unë kam një hall akoma më të madh se këta të rinj. Mua ti më ke vrar vllain dhe nuk më hap as derën që unë të kem mundësi të kërkoj drejtësi. Ret forta pas kanë qenë. Tani, lidhur me çështjen e Arditit, domethënë, unë nuk e personalizova kaq shumë sepse vërtet është dramatike, shumë e dhimbshme, edhe vllai vet nuk i mbanë dot emocione. Por zgjante sikur përdorej. Jo, unë e orientova protestën në këtë frymë që kemi një model të ri. Tre elementë ishin. Po, kemi një model të ri i cili kërkon një punë të mbajë veten e familje dhe një model të ri tjetër që është kryetari i Bashkisë së Tiranës, i cili ka protestuar kështu si ne më përpara, por që të vinte në pushtet ose kishte ndonjë hall. Se ne një 16 vjeçar nuk vjen një 16 vjeçar të protestoj për të ardhur në pushtet dhe kjo është me siguri dhe doja të shtoja edhe një detaj tjetër që asnjëherë të rinj siç na kanë ardhur ne dje në protestë nuk mblidhen duke bërë apelin, por mblidhen vetëm kur kanë një ideal
Dhe një qëllim të përbashkët. Kjo është qëllimi opozitës. Është e sigurt. Jo, është. Mendon që ja arritet kësaj pjesët që të frymëzosh, jo ti, po pyetja që ja bërat të tjerëve, të frymëzosh njerëz që janë apolitik? Sigurisht që po. Më fal, Besa. Në fakt ne kemi patur një debat fort për çështjen e diskutimit për trajtimin e çështjes së arditit apo jo. Dhe i pjesë e madhe prej nesh ishim kundra sepse nuk donin të përdornim një çështje kaq tragjike për ta bërë kazu politike. Në mbledhjen tonë ku kemi bërë në strukturat e forumit rinor partisë demokratike në kombinat, janë çuar disa të rinj që e kishin shok arditin. Ne i kanë kërkuar me ngul. Që me ngul. Ta përfshinë. Ne i kanë kërkuar me ngul. Dhe në këtë logjik ashtu erdhi domethënë dhe vllai vet, dhe ai vllai vet në fund të ditës erdhi të tregoj që unë ekzistoj zotrin. Ti po përpiqesh që vllai im që dikur ekzistonte ta zhdukësh, të mos jetë më. Sa ti po përpiqet të bëj. Po censuron çdo lajm të mundshëm në të gjitha mediat e mundshme për sa i përket arditin. Po përpiqet ta censuroj. Nuk e di a ke vënë re. Ke vënë re domethënë Erion Velien del gjithmonë me ato mëngët e përveshura. Djali mirë. Vetëm i marrësh as pak përmbajtje për treguar që është punëtor. Tani çështja është ne duhet të flasim për përmbajtje. Zotria duhet dalë të flasë për atë çështje. Ka bërë një premtim elektoral te Top Channel te. Do të flas balla tha do flas prokuroria tha dhe pastaj do. Jo, duhet flas ai. Pse ishte i pasiguruar? Duhet flas pse punonin në ato kushte se e ka patur premtim elektoral. Një pyetje bën edhe tha do flas presin prokurorin. Në fakt me qenë se jemi tek Arditi, në zonën e Sharrës janë rreth 450 familje që jetojnë duke grumbulluar. E vërtetës. Dhe janë të ftuar nga Erion Velia i publikisht, hajdeni të rinë sepse ka vende pune. Presupozohet sepse të punosh në një vend që ka rrezikshmëri të caktuar. Pra ti nxjerr mbetjet e grumbulluara aty, nxjerr edhe mbetjet toksike, edhe mbetjet plastike që janë bashkë dhe të rrezikshme se në një vend hidhen. Ti presupozohet që të kesh kushtet minimale të sigurisë, jo dërezat, jo pajisjet e sigurisë të tjera. Për të vazhduar kjo situatë, nuk do të ndërpresim prezidentin. Jo, të mbaroj një detaj, dhe një detaj, se kisha edhe një detaj tjetër. Përveç se i vura biletën dhe e ftuam që të bënte një ditë xhiron nëpër Tiranë, pa kamera, make-up, këto gjëra që ai ka qenë. I treti ishin thasët e mdhenjë të zinj me plera, ku prap çunat e kombinatit më kërkuan që ne duam dy element, duam çështjen e arditit dhe plerat që po na mbytin erën e tyre dhe zonën e tekës. Ai është problemi që duhet zgjidhur në fakt. Dakor. Ato qeset me plera ja vun përpara te dera dhe atje tham që kjo është Tirana jone e Rivelit. Atëherë, ti themi edhe një herë simbolika se personalisht pëlqej kur ka simbolik vrota. Vdekja e shëndetësisë. Vdekja e shëndetësisë Arkivoli. Do të është dy simbolika. Ti jesh i navur shuz si thuaç ti në në këtë në por duan të shtojë edhe dy elemente të tjera të protestës. Të kujtuan edhe ti. Po, të kujtuan edhe ti më të rëndësishme sepse këto ishin ideja e atyre të rinjve apolitik që u përfshin në kauzën tonë, ku disa të rinj gjimnazistë, të cilët ishte mohuar e drejta për të studiu, na than, na propozuan që ne të bllokonim rrugën për 5 minuta dhe ndërkohë me pankarta të rinj të kërkonin ndjesë kalimtarëve që për këndërprerje bllokim trafikut, por ne po protestojmë këtu edhe për të drejtën e fëmijëve tuaj dhe për 5 minuta të rinj të cilëve është mohuar e drejta për të studiu, hapin librat dhe në mënyrë simbolike ulëm këm kryq, hapën libra duke lexuar. Duke lexuar. Po okay. Ashtu, rreth pjesë e kauzës tonë ishte edhe një element tjetër, rasti i testimit të profesorëve, domethënë për te studentëve dhe nxënësve, ishte rasti një vajze e cila erdhi aty, na paraqiti historinë e saj personale, që kishte dalë para në portal për sa i përket testimit të profesorëve, kishte fituar licencën e mësuesit, por nuk kishte një vend pune. Sepse nuk ishte. Sepse këtë i përgjigjen ministri i arsimit. Sepse ishte e partisë. Klodi, po ti? Unë isha caktuar, pasi mora detyrën nga antarët e kryesisë për të organizuar protestën para Ministrisë Mbrojtshme, kërkova që të gjeja simbolin e kësaj proteste. Dhe që bërë. E kishe të tjeshtë. Ka dhe ke gjaketë. Dhe simboli, do më thënë, a shumë ngulit sa e mora dhe në gjaketë. Tërfili. Ta kemë gjithë mund të gjithë. Tërfili, po. Tërfili. Pas saj të bërë takimet me gjdo struktur, me pjesën më thëmarë strukturve të rrethëve dhe një pjesë të Tiranës. Dhe desha që tek ta të dija se qa mund të kërkonim në para Ministrisë Mbrojtshme. Dhe nuk gjeta në asë një struktur përveç gjethesh ashashit, e cila tek ta ishë ngulitur jo vetën si gjetha ashashi, po dinin akoma më shumë. Ata thonin që Ministri Mbrojtshëm me 15%, 10% i merë drejtori përgjithshëm policisë, 5% i merë shefi komisariatit, dhe këto i kërkonin... 15, 10, 5, 10, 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 10
dilte 30%. Dilte 30% në fund fare. Dhe kjo nuk më vite vetëm nga një deg. Më vite nga gjithë degët. 30, do më thë 70
i bie 70 i merr trafikanti. 70, po trafikanti ka atë që e prodhon që ikën ai merr 20. Shkruajnë se ngatron. Pak ngelen. Domethënë 30% i merr shteti, 15 sa i miri, 10 drejtori i përgjithshëm. Në Europa thotë janë disa miliardë euro në vit, kështu që nuk kanë fund. Jo, jo, dakord me dakord. Kur imagjino. Kur imagjino. Me shifra se dim ne se ka qenë. Me kalim, po. Më kanë thënë dhe që ka pas dhe raste kur malli ka dalë aq i mirë, sa mund ta blente edhe drejtori qarku dhe shiste gjithë. Ka qenë prodhimi mirë. Dhe kjo mishëri gëpuntur. Dhe kjo ishte simboli i parë dhe kryesor i të drejtorit organizu që duhesh organizu para ministrisë mbrojtshme. Gjërat problemet tjera cilët të rinë ngrenin ishin dhe pjesa e rikthimit fortëve të lagjeve. Në pjesën më të madheve të zonave që do thotë në për lagje vazhdon akoma mos këtë qetësi. Kthimi i grupeve kriminale. Kthimi i grupeve kriminale, biles në një nga takimet që kemi bërë, më bëri njëri një pyetje, më tha, po si ka mundësi tha që mund të thotë ministri i brendshëm tha që karburantet natën duhet të vënë bankomat. Nuk ka mundësi ky që krijoj sigurinë këtyre, nuk e mbulon dot ky ministër territorin. Na duhet e tha me një roje private. Jo fakt është. Jo roje private, jo, bankomate. Po taksat për çfarë punë? Po bankomate i bishë të tjerë dhe disa njerëz tjerë pa punë. Tur ideja është domethënë punojnë aty ta donin ta zëvendësonin me bankomate. Në protestën e radhës tur mund të vishë hetimin ne, duke qenë se është protestë sigurisht që është për gjithë rinj shqiptar. Edhe mund të mësosh shumë, edhe prit, për sa i përket prit, ndarjet mos, mos më dilë nga kjo. Përfitimeve të kanabisit. Më dëgjo. Një sekondë se mos pandrot, mos pandrot, mos pandrot atë. Dalim jetë organizimi se personalisht mua më duk shumë i arir. Pra më mora simbolikën se në fund fare të rinë nuk goditen në masivitet. Dhe ky stili jo alla PD ku mbushet çeshin për çeu akoma më shumë për isë vërtet. Dhe nuk po bëj diversion. Një sekondë, nuk po bëj diversion, e kam seriozisht. Prandaj i mësova mesazheve sepse është kulturë e re të protestuarit dhe opozita duhet ta fusi trendin e parë të kulturës dhe nuk jam shumë i sinqertë kjo. Tani mua ndërkohë po më duket se këta në sensin pra pozitiv ka gar. Domethënë e shoh që secili e ka me qef atë pjesë që ka marrë. Është përgjegjësi pozitive. Përgjegjësi, përgjegjësi dhe e shoh që e kanë marrë me motivim shumë. Ka qenë një motivim. Tani i ke motivuar pikta? I ka motivuar vetë fryma që ka hyrë në Partinë Demokratike, vetë fryma që ka futur kryetari i Partisë Demokratike mes të rinjve. Edhe premtimi i madh që është bërë është ripërsëritur edhe dje, edhe një herë në takim që ne patëm me kryetarin Basha, se 35% e kandidatëve zyrtar për deputet në vitin e ardhshëm do të vinë nga radhët e të rinjve demokrat, në moshën 35 vjeç dhe nga radhët e Forumit Rinor. Pra, në një farë mënyrë promovimi që na është bërë, mundësitë që na janë dhënë, përmend edhe ti në hapjet e emisionit, janë të paprecedenta, edhe vetë për Partinë Demokratike, për të mos folur dhe për forumet e tjera. Edhe motivimin, siç e sheh vetë, të rinjt e kanë sepse jemi në kontakt gjatë gjithë ditës me strukturat tona, me të rinj, kemi diskutuar, kemi shkuar për të marrë shqetësimet e të rinjve, problematikat dhe problematikat tur janë të pa numërta dhe zeli i të rinjve për të marrë pjesë në protestë. Mos janë shumë tepër mesazhe, jo, ishin shumë qarta, katër mesazhe ishin shumë qarta. Fort. Pra, sot ne e dimi, Ilir Beqa është, domethënë, kampion flitet për korrupsion, kam përshtypjen edhe Ilir Beqa e di po s'ka çat bëj. Është ka ngelur në detyrë, nuk ka çat bëj. Mua më tha që nuk ka çat bëj, është në siklet madh edhe ai, duhet i çajm hallin mbas. Lindita Nikola, ligji për ligji i ri për arsimin e lartë nuk ka mbetur maturant pa u ankuar nga ky ligj dhe jemi të gjithë qartë se si është goditur sistemi i merit preferencës, e drejta kushtetuese e të rinjve për t'u edukuar dhe se si tarifat për edukim janë 4, 5, 6 fishuar. Në rastin e bashkisë unë do të ndalem vetëm ke arditi, ke pjesa e arditit. Ka qenë dhimbshme që të flasësh me familjarët e ti dhe e vetë një gjë që ata kërkojnë sepse e pranojnë që aksidentet ndodhin dhe në vendin e punës, është një fatkesi që atyre i ka ndodhur si familje, por refuzojnë heshtjen, censurën dhe kjo është e rëndë. Dhe ndaj edhe familja e tij ishte shumë e revoltuar dhe i vllai i tij kërkonte me dorë mos me ngulm që të vinte dhe t'i drejtonte një apel kryetarit të bashkisë për t'i kthyer një përgjigje. Ato duan thjesht të dinë, duan transparencë, duan të dinë çfarë ka ndodhur me Arditin, si ka humbur jetën, kush janë personat përgjegjës dhe duan drejtësi.
Duan drejtësi dhe janë koshient që t'japim kohë dhe Grigelcin. Patjetër. Tani ta mbyllin dhe kanabisin, pjesën e kanabisit, ishte edhe një diskutim i madh te pjesa e kanabisit sepse disa të rinj na bën ankesë sepse po flasin vetëm për ashashin edhe jo edhe për kokainën, se janë dhe me tonë lata kokainë. Pyet ata nozën, ora mirë ashashi, po kokaina po shkon. Kanë qenë po ekse, nëse ashashi është miliona euro, edhe simbolin e kokainës kemi patur disa pako me miell aty të të çara me kokainë që ja kemi çuar zotit Tahiri si një alternativë që bollu lodh me kanabisin, ta kaloj ke kokaina se mbase fiton edhe më shumë. Ato 30% që ta ulin. Tani një pyetje, ky është diversion. Pse në datë 8 kur gjithë ishin pushim? Se mund kishte më shumë efekt onë shtatën e nën. Dakor, e kuptoj simbolikën. Simbolika është jo, në 8 dhjetor të rinj kanë rrëzu e nver foxhën. Dakor, e kuptoj. Sistemi diktatorial më tepër në Europë. As me godinat, as me njerëzit. Po jo, mund kishte shumë efekt. Më fal turin. Kjo është, domethënë ne zgjodhëm 4 institucione dhe në fund institucione 5. Por kjo ishte suksesme kjo. Do të kjo pjesë po them, ndoshta 7 apo 9 mund të jepte më efekt. Logjika ishte që ne do kishim dëshirë të zgjidhim të gjithë institucionet. Po për shkak të kohës të shkurtër dhe të mundësisë, nuk mund të bëjmë një protestë në të gjithë ministritë e vendit dhe në ministritë që ndodhen në Tiranë. Në të gjitha ministritë. Në të gjitha ministritë janë po aq fajtor të gjitha ministritë nga e para tek e fundit. Janë po aq përgjegjës. Është realisht po ta them dhe të ftoj ta promovosh këtë pjesë, gjenim në kushtet e një shteti represiv. E një shteti që nuk respekton të drejtat elementare të njeriut. Dhe qytetarëve vet. Ky shtet nuk e meriton as i ditë jetë më. Për shkak të numrave që kanë në parlament, po përpiqen të qëndrojnë. Po zihen si e si kush të vjedh më shumë. Tani kjo është retorikë që përdoret edhe më tepër. Je shumë i bindur, jo, nuk ta pranoj. Je shumë i bindur dhe ti që po zihen dita ditës kush të vjedh më shumë. Dhe në qofë se po prishe me një tjetin... U them që 20 vjetë janë zënë kushtë vjetë më shumë. Absolutisht po, po cilë është mesajë jonë? Po i ta zemë se janë zënë. Cilë është mesajë jonë? Mesajë jonë është qofë se ti zotëri, do të vjetë, shkën do të eqë. Ky është mesajë jonë. Qofë se kanë vjetë për para, dhe në qofë se njëzë kanë menduar, ashtu e menduar kanë votuar. Dhe prapë një të gjë, dhe data 8 dhjetori ishte ditë e proteste. Ishte dy. Jo, dakord, simbolika që ndonë tash për më shumë efekt, vetëm për këtë. Ne munduam domun të lajmërojmë sa më shumë dhe të ngrimë disa çështje më kryesore. Dhe jam i sigurt, nuk e di, në logjikën time ka patur mbi 3-4 mijë të rinj, domethënë në shesh, dhe në gjitha protestat bashkë. Nuk ishin pak. FRPD-ja është FRPD-ja që e ka organizuar këtë gjë, është ka qenë në periudhën e riorganizimit dhe s'ka më shumë se një vit që është riorganizuar, po mundohet të marr frerët në dorë të rinjve shqiptar dhe po mundohet me besimin e madh që t'ju jap shpresë. Ta po përpiqen të vrasin shpresën dhe po përpiqen dhe për ta vazhduar këtu ku e mbylli Gelci, do të thoja se kemi harruar edhe diçka, një simbolik shumë veçantë. Kanë qenë dhe 3 protesta të tjera të organizuara në Kukës, në Sarandë dhe në Korçë. Kam informacion. I kemi, kanë qenë dhe në media, i kemi dhe fotot, i kemi nxjerrë në Facebook, i kanë nxjerrë dhe gjithë mediat. Në Kukës të rinjt kanë protestuar për mbylljen e Universitetit të Kukësit, filialit Kukësit dhe kanë protestuar me pasaporta në dorë dhe me valixhe me vete. Kush i jepi detë? Me vetëm e kanë bërë vet. Struktura Kukësit është mbledhur dhe kanë bërë vet protestën. Dhe të rinjt kanë protestuar kundër të vetmes alternativë që i ka lënë qeveria e emigrimit, emigracionit. Dhe si një zonë e thellë që është Kukësi me probleme të vështira të theksuara ekonomike, Kukësi i shtohet debara e taksës rrugës Kombit. 5 euro vajtje, 5 euro kthim, 10 euro duhet paguaj njëri kuksian për të ardhur në Tiranë, qoftë për të vizituar një familjar. Edhe është zona me vëshirësi. Ti lëm dhe vajzat tani me diçka tjetër, diçka që dua të ftoj, e cila është një mesazh shumë i rëndësishëm. Ne dje kemi qenë si shtaja Gelci mbi tremin të rinj në shesh dhe nuk ka ndodhur as incidenti më i vogël. Ti dje nuk gjeje. Ma dogje. Jo, ta dogje? Më fal, ti ta dogja, më fal. Kryetari i bashkisë nuk mund të gjej. Kryetari i bashkisë dhe askush të reagonte. Më fal, ti ta dogja, ma bëj Allah ti ta dogja. Por ishim model, kemi qenë model. Domethën dhe këtë se ka thënë asnjë media dhe për të është shumë gjuna. Nuk e di ai ka thënë se ka thënë media, po unë sa do të thoja që po e thoja, kjo ishte ideja që në fakt duhet përgëzuar sepse realisht ishte nuk përgjithsisht ka një ide që ku delet djatha, duke qenë se Berisha ka qenë ai gjithmonë që merrte turma nda, ka qenë ideja që kur është djatha ka duhet të ketë forcë, do të tregoj forcë. Zakoi u treguat kulturë qytetari shumë me energji pozitive, nuk e di sa efekt ka pasur pastaj këtu në diskutime politike. Jo, jo, nuk e thash me të keq, e thash seriozisht, mesazhi goditi më shumë se ç'mund të ishte një gjuajtje apo. Po ne nuk urim që thua që diçka tjetër, ti pyetë kaq komplekse. Jo, se do t'u thash drejt.
jo riqe, e din turi, ti pyete pse fix data 8 dhjetor, po flas tash mua edhe. Jo, pse data thash 7 apo 9 mund të jepte, duke pasur njerëz në rrugë më shumë. 8 dhjetori në simbolikën e historisë së vendit tonë nuk është ditë feste, por është ditë proteste. Dhe sot fatkeqësisht me një rang kohor 26 vite diferencë, të rinj shqiptar janë në po të njëjtën gjendje, pa liri, pa demokraci, pa shtet. Tani e mbaruan se retorikën që ti bëj ca pyetje të tjera. Aty ku e mbaroi Bernardeta, 26 vite pas 8 dhjetorit 1990. Akoma flasim, e duam shqiptarin e Europës, nuk është demokraci, është autokraci. Jo, ishte bukur. Flasim për zgjedhje të lira dhe të ndershme. A është kjo e pranueshme që 26 vite pas rrëzimit të diktaturës në Shqipëri diskutohet për zgjedhje të lira dhe të ndershme? Këtë e thoni ju, se ka thonë që zgjedhje të lira dhe të ndershme janë? Të pe thënë ndërkombëtare, lutem shumë të rinj. Mirë, nuk dua ta bëj shumë në makro. Të gjitha zgjedhjet për ta mbyllur se nuk dua të haroj Sarandën dhe Korçën, që dhe strukturat e Sarandës dhe të Korçës protestuan para bashkive respektive kundër mungesës investimeve në qytet, kundër promovimit të rinjve, kundër hapjes vendeve të punës për rinj. Në Korçë dhe në Sarandë. Investime në qytet në Korçë ka këtë, e ka parë. Ka në qytet në Kurë dhe në Tulla dhe në Drita. Ne në Kurë dashë shumë tuar. Që Korça është qyteti më me. Po sepse ti vjen në Kurë. A vjen në fundjavë të turi në Korçë? Ikim bëjmë një emision në Korçë, po dashë të çofim. Kjo është mendje e bulë. Gjendja në Kurë është fasadë. Sa të dalim jashtë fasadës qendrës e shohim se çfarë po bëhet edhe me Korçën. E shohim se çfarë po bëhet. Jashtë mendësive të bulevardeve, po bën qytetin e Barancurit një shëtitore. Ai është qytet fantazëm, po thuaj se 50% e popullsisë tropore. Në lindja urbane thotë. Janë emigrant. Dhe këtyre në vend që të krijojë vend e pune, harxhon gjithë miliona euro. Po ai kryeministri ka tezën e vet, thot, unë bëj qendrën, njerëzit mblidhen se qytetërimi nis nga qendra. Të lutem, qytetërimi nuk nis nga ngjyrat. Ka një rënd prioritetesh që duhet ndaj kryeministri se si do shpenzoj parat publike. Se në fund ditës ati i tek e thot, hiqe këtë qibanen, se hoqe edhe një godin që rruan të UNESCO në Berat, nuk i pëlqeu, tha hiqe këtë qibanen. Nuk është mendësia kjo, pra të funksionoj, shteti i kërkon një logik. Dhe në rastin konkret, ne nuk shikojmë asnjë lloj prioriteti. Qoftë shpenzimin e fondeve, përveç pjesës kur i bje puna që të vjedhi. Kjo është historia. Sot, me qenë se ju nuk kërkoni jargon politik, po të them mendojmë akoma do ketë drita apo jo. Se po na ikin dritat me Tiranën. Na ikin dritat në stadium, ishim duke pa Tirana Partizanin. Nuk po të them për zgjedhjet lira. Dhe na ikin dritat. Po seriozisht e meni atë derbin se isha. Po jo, nuk është kusht me Tiranën. More po ti po të thosh të drita mirë. Po të bëj. Po e vërtet se mikën e mua se kam spinat. Shava me unë ç'të ka filluar të ditë që të shkoj në stadium dhe të merja një mikeshën time suedeze me vete për t'i treguar ishte tifoze, për t'i treguar derbin. Ti këto mikesha suedezët. Dhe më e bukur ishte që erdhi për të parë ndeshjen dhe si asnjëherë që nuk e kishe pasur në televizor, fikën drita në stadium. E di, e vërtetë. Po ndodhi edhe në Vlorë, ndodhi edhe në Vlorë. Po është bërë rrugë, është bërë normale tani. Ne tani mos të dalim tek makro të gjitha problemet. Pa jargon, dritat nuk janë makro, janë një gjë domosdoshmë. Jo, gjithë Europa jam dakord. Po asgjë që duket nuk ka nevojë ti bëni opozita në kontekst. Po nuk do i bëjmë. Tani më lër ti atë mbaruam këtë pjesë që ti bëj ca pyetje po. Se i kalum gjithë ato skamën do të fjasim ne pak do heqim të tjerëve se po pëlqejo. Dalim jashtë. Po pëlqej ka po dalim. Jo, jo, do vim prap, ti marrim me radhën. Kam ca pyetje. Do përgjigjeni me radhë. Njëherë kështu, njëherë ashtu për parë kondicion. Çfarë opozite i vë, çfarë note i vë opozitës Lulbashës? 10. Po pse 10? Shkurt. Sepse pas 2013-s, që nuk ishin ditët tona më të mira, pra strukturat e partisë, un kam vite që aderoj aty, dhe strukturat e partisë, sidomos 4 vjeçarin e fundit të mandatit dytë, filluan të degradonin një farmasë, kishte një lënje pas dorës partisë, Lulzim Bashës ju desh të ringrinte Partinë Demokratike, një mision i vështirë, sepse është një parti që ka ekzistuar më shumë mbi bazën e frymës se sa mbi bazën e strukturave reale. Unë mendoj që fryma, patjetër, shiko, në ka demokrat që nuk ka ndryruar të ndjek projektin politik të Sali Berishës, kjo pasaj dhe ishte falsitet. Ty të besoj njërë. Absolutisht. Jo, këta listatin e besoj se ka pas në shkollë. Pa tjetër. Nëse, 10 sepse ka riorganizuar partinë. 10 sepse ka riorganizuar dhe në ringritur Partinë Demokratike. Kjo është misër shumë i vështirë. Kjo është misër shumë i vështirë. Kjo është misër shumë i vështirë. Bra, për faktin sepse 10 ndoj marri me 18 qëshorë. Me 2010. Absolutisht dhe unë nënt. Nënt? Po edhe ti për të nuk më pyet askush sepse më pëlqen opozita, prit pak. Pastaj më pëlqen opozita. Më pëlqen sepse Basha përveç faktit që po na jep shumë hapësirën e të rinjve, po bën gjën më të rëndësishme. Po ngushton handekun mes bazës dhe politikës. Dhe besoj për këtë ka nevojë shqiptarët. Okej. Okay. Tash nënt. Nënt sepse po krijon mundësitë dhe po riorganizon Partinë Demokratike në nivelet të ndryshme nga dikur. Po hap partinë, po krijon mundësinë për të rinjt,
po krijon logjikën e një lideri europian, është njëri i shkolluar jashtë, është me një mentalitet shumë ndryshe dhe po na krijon mundësinë neve mbi të gjitha. Dhe thash nën se po presim të respektoj 35%-in. Bravo. Ma dojë. Ma dojë. Kurse edhe unë jap 10, jap vërtet 10 dhe desha ta lidhsha me diçka tjetër, pse duhet desha thoshë diçka. Në takimet që kemi pas me gjimnazistët, më ka rastisi një vajzë e cila ishe në klasë 11 dhe po më thoshte, si ka mundësi... Klasë 11, sa vjeç? Si? Sa i bje klasë 11? 17 vjeç. 17 vjeç, po. Dhe po më thoshe diçka, po më thoshe, si ka mundësi që unë gjithë jetën time kam ndëruar që të bëjmë doktoresh. Dhe shkolla, ku unë jam tani, nuk më afron këtë dot këtë mundësi, sepse nuk ka biologji të avancuar. Po, diskutimi. Dhe kjo nxënëse, në këtë mosh, dhe më kishe ngritur një lëf aq të moll, sepse ishin ndjek ëndrat, ishe ndjek çdo gjë që ajo kishe investu deri tani për jetën e vetë. Dhe me idenë e sajt, po më thoshte, në momentin që ne po bëheshim gati për të protestuar të të katra këto ministrit, unë i thash që ti nuk jetë ministria ime me këtë dëshi që ke, po të shkosh të kolegjat e Benedeta. Më tha, Klot tha, unë do protestoj për ti tha se kjo qeveri tha po të leje dhe një ditë më shumë të bënë një të keqe akoma më të madhe. Por nëntëm të mësja bure bashkës? Një vjetë. Një vjetë. Një vjetë. Këtë da në divertionin të direkt. Da të tëtë me të qëshorë, unë jemi sigur që do vinë. Dani, unë gjela në fund, i bje që të rritë për sërrit të gjithë. Fundë është kretari. Po mirë, kretari i vëvullën pastaj, unë po se më gjela në fund nga ka tjerët. Dani, unë e di që do t'i bja 9-10, në bakë puna vini në gjimnas, e di pëse... Në me ju. Derisa formati i ti i një lideri europian të pranohet e të mirë pranohet nga një bazë e cila është mësuar të qeveriset kryesisht nga lidera që përqenë Balkanas të pikë. Autoritar. Pra autoritar, të kenë ato frymën revolucion, gjithë pushtetë shumë. Mendoj që doja dali që, se më përqenë o të zërë, mendoj që doja dali është rrezikshme kjo. Dhe më thë në Balkan vazhdojmë akoma dhe vuqit që duke si Paluqe kështu si, dhe Vučić është shkëtyr autoritar. Gruevski vazhdojnë edhe qëfar skandal është aty. Malizi vetëm e kërcënuar me jetë dhe nuk i dhjetë Gjukanovićit e i ka pejo. Pra, duket si kur është test pak, ashim ta që donë të vetë pa iku edhe prapa ty është një farë mënyre, ndërko Basha po tenton dhe e shpre, nuk këse e pash dhe ishte në opinion dikume dhe e tha që unë nuk jam lideri që do jem unë dhe s'ka tjerë, do jem unë dhe disa të tjerë. Mendojnë që doja dali në një vënd si Shqipëria dhe 18 qeshori se në fund për rezultat kanë... Kërisht, ndryshe nga kreu i pozitës që mendojnë që është mirë mi bukë mi dori... Berisha i fundit, a iku, përveç ati. Jore, kram, jore Berisha. Në autoritarizm, në autoritarizm. Jo. Që janë të vjetër, dhe nga njerës të cilës vinë rishtazi dhe që janë të rinë. Sigurisht që edhe të baza është në proces, sepse ne jemi partia në opozit, dhe sigurisht që partia në opozit ka një arsye që është, jemi në proces, dhe për syrin tim, formula që kanë ndjekur kryetari i partis, do e qojnë nga 9 deri 10, do e marri një 10 me... Jo me yllët, po me dy gishtat fuqishme si për. Si për yllët. Bra, kjo e meriton duat rokitën. Rjeta me gishtat. Tani, prise, ti e ke ndryshe të pyetjen. Pa tjetër. A e shkoputur Basha nga Berisha? Na pyetë edhe ne për këtë. Sigurisht, Basha gjatë gjithë ti 3-vjeçari opozite, Basha ka arritur të ngrej profilin e ti dhe të ketë opozitën e ti, opozitën Basha. Duhet të them vetëm një detaj, Tur. E mban më në besoj se në fillim kur Basha ngriti tezën e dekriminalizimit, shumë njerëz e kanë marrë me shaka këtë kauzë. Madje shumë njerëz e kanë anatemuar dhe kanë thënë që ç'është kjo të fortët, dihet si funksionon Shqipëria, ne kemi ato mentalitetin Ballkanas që i duam të fortët, duam ata që kanë lekë, duam ato biznesmenin që nuk e din se si ka vënë lekët e tjerë. Ajo është një prej sukseseve të tij. Dhe
ishte lulzim Basha. Po që nuk po se insistimin e tij, me vizionin e tij sigurisht, po nuk e aplikon në Rama, po aty flasim. Në zgjedhjet e ardhshme jam i bindur që s'do kemi. Do aplikoj kjo suksesi pastër i Bashës. I Bashës, po kush përfiton nga kjo tur? Nuk përfiton as PD, përfiton e gjithë Shqipëria. Pra, me shumë insistim, me shumë gulmim, u arrit fitoi një kauzë që i bën mirë të gjithë klasës politike shqiptare, të gjithë shoqërisë shqiptare në fund. Sot ne përballemi me një fenomen shumë të keq. E zeza na shitet për të bardhë dhe antivlera na shitet për vlerë. Ky është problemi më i madh tani. Kam njëri sot, ja do të them vetëm një gjë, se duhet ndalem këtu. Do të them një problem. Unë takimin e parë si kryetar forumi, ne aderojmë në disa organizata ndërkombëtare, e kam patur në familjen e madhe të Partive Popullore Europiane në forumin rinor në janar të këtij viti, ku janë prezantuar dhe çdo i zgjedhur kryetar Rishtazi kishte një 5 minutësh diskutim për situatën aktuale në vendin e tij. Dhe kur kam folur për dekriminalizimin, më kanë marr kolegët e mi aty për të çmendur ç'është ky djalë i ri që na flet për dekriminalizimin, ç'është kjo? Ç'është kjo që ky thotë që ka kriminal në parlament? Dhe kur e thonte Lulzim Basha në fillim këtë, njerëzit kanë qeshur. Ku jemi sot? E gjithë bota, e gjithë faktori ndërkombëtar ka qenë pro Partisë Demokratike, pro Basha. Tani kam dy zgjedhjet dhe në Dibër dhe në ku ishte në atë klasin për zgjedhjet e Dibër, do duhet një emision vetë, do duhet një emision vetë. Unë do të thaj që droga dhe ashashi i bleu. Po i ke pa media vet. E marrim të mirë qenë, po ndodh kjo. Tani kjo do shërbej si justifikim se kur blen këto dy apo se mos blen gjithë Shqipërinë. Po nuk ka shqiptar, nuk ka shqiptar tur që pajtohet, nuk ka shqiptar. Domethënë nuk do vlesi argumenti. Nuk ka shqiptar që pajtohet me këtë gjendje ekonomike, pajtohet me këtë model të frikshëm të cilin Edi Rama ka promovuar në këto 3 vite. Tur ka folur njëri për dekriminalizimin. Ka folur njëri për dekriminalizim para 2013. Absolutisht sukses i Bashës më... Me arë, jo, nuk është vetëm sukses i Bashës, mirë, është okay. Modeli që promovon Edi Rama. Modeli Bashës, që pra ndaj ne jemi ndryshe këtu. E shef këtë ekip, e shef këtë ekip sot, që ne jemi vetëm një pjesë e drejtuesve të forumit rinor, e shef këta do i marr prapë. Një sekond. Shumë lloj shmërinë këtij ekipi. Sa ta presit si marr dot. Ky është modeli. Po mund të i marrësh përballë. Mund të i marrësh përballë. E, ndaj vetë prapë. Ti e pesë si poli goja lig direkt vetë. Urime dhe përpreshën. Urime. Pikërisht ky, kjo frym dhe këta lloj të rinjsh me këto modele dhe me këto backgroundi që ne kemi, ky është modeli që Basha ka promovuar dhe kësaj rinie Basha do t'i lërë dorë të ardhmen. Prandaj në 2017, në 2017 nuk kemi gjashtë fantastikët. Në 2017 shqiptarët dhe rinia shqiptare një herë mirë do ndahet nga tani se eja dhe ti me ne. Eja dhe ti me ne. Po është sigurt që do vini shikja sande, nuk i kam tjetër jetë për të bërë. Juve të gjashtës është sigurt që do vini prap, sepse realisht zëri opozitës Vikër ka më mirë për isë vërtet unë i shmangem politikës, Vikër ka më mirë nga ju sesa nga shumë deputete dhe njerëz që kanë kohë që merren me këtë zanat. Më mirë shohim të rinë e fundit, po vetëm po jo se i kaluam gjitha. Po apo jo koalicion me LSI-n, pa argument, po apo jo? Jemi hapur politikisht dhe kemi thënë jo. Jo. Kryetari ti, lëre kryetari. Nëse do kishe, nëse Lisandri hipotetikisht do kishte sot vendimarrë dhe thoshe Basha Lisandër vendos ti. Koalicion para zgjedhor jo. Para zgjedhor jo. Absolutisht jo. Koalicion vetëm me aleancë kundër krimit, kundër hashashit. Emër ta marrsha. Jo, do të thotë. I lir vetë as tek ta, krimi dhe hashashi. Në të gjitha mënyrat jo. Për të vetëm arsye se është po aq përgjegjëse në këtë qeveri. Se ja është po aq përgjegjëse, kështu që jo e prer. E prer. Prit. Kategorike. Kategorike. Jo. Ja. Dhe jo, jo. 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 Koalicion me të gjitha forcat të cilat janë kundër politikave që kanë ndjekur kjo qeveri për këto 3 vite, janë kundër drogës, kundër degradimit ekonomik. Dhe nëse dela i thnesë do të janë kundër degradimit dhe kundër drogës. Kjo qeveri ku bashkëfajtore është LSI-a në mënyrë të padiskutueshme, sepse ka qenë hartuese e politikave dhe ka votuar çdo ligj me kartonat e saj në parlament. Unë jam pro një koalicioni të madh me qytetarët shqiptar kundra kësaj klike qeverisë dhe kundër këtij modeli. Me qytetarët shqiptar. Me përfshirjen e LSI-a te kjo klika. Në 2017-ën do i vetëm zgjedhje. Do të vi në pushtet, Partia Demokratike do të vinë në pushtet me një koalicion të madh me qytetarët shqiptar, të cilët janë
Me lesin në palës e im brënda për ty. Nuk është gjykimi im, nuk është gjykimi. Nuk është shumë rëndësish me lesin janë këtë rast. I rëndësishëm është modeli i kejtë i cili është promovuar dhe i cili duhet... Pas ke publikun me lesin. I cili duhet shpundur një erë të putë. Me lesin, se bli. Po. Po flasin, duan koalicion. Duan koalicion. Ne japim opinionin tonë. Dhe ne jemi kundra kësaj lojëvizje. Po pa diskutim që në fund ditës vendosin qytetarë shqiptarë. Duhet ne japim besimin, të ne japim votën, dhe kështu se pasaj mos fillon diskutime. Pse bëtë kështu? Okej, duhet ta mbyllim. E kaluam maksimumin. Qytetarë shqiptarë vendosin. Mbyllim me shumë kënaqësi, vim prapë kur të duhet. Duhet të jetë në fundit. Po hapim procesin e antarësimeve në fakultetet dhe në gjimnazet që është shumë e rëndësishme. Ja e them unë. Po rifreskojmë këto struktura dhe ne duam që sa më shumë të rinë të bashkojmë projektit tonë. Kjo është misioni i FRPD-s sot? FRPD-ja ka hapur të fakultetet dhe të gjimnazet rifresh të gjitha strukturave për rifreskojnë nga para në të gjithë Shqiprin për të... Rifreskim, jo rifresh. Nga trove, jemi të tjerë. Jemi të tjerë. E ke në subkoshentat, të vjen. Jemi të tjerë. X-Factor. Ja, ja. Dhe më dësha të bëja promër, përse më nga trove se s'kishe me rifreskimin e struktura në gjithë Shqiprin, nëse besoni në sinceritetin e këtyre gjashtë rinjve që kisha sot në studio, ata janë Forumi Nor Partisë Demokratike, që në 8 djetor bërë një protest. Protestën e radhës jeni sërishë të mi pritu që të kemi sërishë një kauzë për të folur mbi aktualitetin dhe mbi mënyrën se si po bën opozita me të rinjë, sepse ndonjëherë të rinjë, jo ndonjëherë, po gjithmonë të rinjë janë më interesant se ata që janë pak më të rinjë. Ju falenderoj që ishit në studio. Keni bërë gjatë ditës natën dhe kaloni me FRPD-n sot. Okej, publicitet dhe kthehemi pas pak.